Këshillat e ekspertëve nuk kanë ndryshuar. Vini maskë në publik, mbani distancë dhe lani duart. Është pjesë e një procesi ku ne mund të jemi pjesë e zgjidhjes ose pjesë e problemit. Nëse nuk e zhdukim shpërtimin, herët avonë ata që po reagojnë mirë do të jenë të prekshëm nga përhapja. Duhet ta kemi parasysh këtë sepse në këtë krizë jemi të gjithë bashkë. Dhe vetmja mënyrë se si t'i japim fund, është duke i dhënë fund së bashku. Shtetet e Bashkuara kanë 4% të popullsisë së botës, por numri rasteve të konfirmuara këtu përbën 1/4 e më shumë se 10 milion të prekurve me COVID-19. Rastet vetëm në shtetin Arkansas u rritën me gati 25% këtë javë. We've doubled the amount of our testing. Kemi dyfishuar numrin e testimeve në shkallë vendi dhe duhet ta dyfishojmë përsëri. Kjo është ndoshta gjëja më e rëndësishme që mund të bëjmë. Ndërsa ne kemi rritur testimet në mënyrë dramatike në Arkansas, jam i shqetësuar si u dhe që shteti me kërkesat për testime nga Kalifornia dhe Texas, si disa nga shtetet me popullsit lartë, si do të plotësohen këto kërkesa nga kompanitë komerciale që ofrojnë testime. Hutchinson bëri thirrje për përdorim më të gjerë të ligjit të prodhimit për mbrojtjen, i cili i jep presidentit Trump autoritetin e emergjencës për të kontrolluar industritë e brendshme, si ato që bëjnë veshje mbrojtëse. Kryetarja e dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi tha se përdorimi i detyruar me ligj maskave në të gjithë vendin është i vonuar, diçka që administrata Trump nuk e ka bërë. Qendra për kontrollin e smundjeve ka rekomanduar përdorimin e maskave, por nuk e ka bërë atë të detyrueshme, pasi nuk duan të ofendojnë presidentin. Presidenti duhet të jetë shembull. Burrat e vërtet mbajnë maska. Bëni një shembull për vendin dhe vini maskën. Kjo nuk është për të mbrojtur veten, por për të mbrojtur të tjerët. Presidenti në përgjithësi nuk mban maskë në publik dhe në një tubim të kohëve të fundit të fushatës në Oklahoma, ai fajsoi shtimin e testimeve për numrin e lartë rasteve në Shtetet e Bashkuara. Testing is a double-edged sword. Testimi është një thikë me dy presa. Ne kemi testuar 25 milion njerëz. Këtu është e keqja. Kur bën testime në këtë mas, do gjesh më shumë të infektuar, do të gjesh më shumë raste. Kështu që u thash njerëzve të mi, ngadalsoni testimet, ju lutam. Numri i vdekjeve në shkallë vendi kap shifrën 125.000, ndërsa në shkallë globale kaloi gjysmë milioni.